Komuniteti biznesit kundërshtoi një zëri draft paketën fiskale të propozuar nga Ministria e Financave për vitin 2023. Disa shoqata biznesi që përfaqësojnë sektor të ndryshëm të ekonomisë ishin në një mendje, kur thanë se kjo paketë nuk i përgjigjet realitetit ekonomik. Paketa fiskale e propozuar për vitin 2023 jo vetëm që nuk është e mjaftueshme, por për përballimin e kësaj krize të rritjes së çmimeve, por nga ana tjetër është e fokusuar vetëm në shumëfishimin e penaliteteve dhe gjobave. Dhe nga gjithë kërkimet dhe informacionet që ne kemi me partnerët dhe me homologët tanë, jo vetëm nga Ballkani, por edhe nga Shtetet e Bashkimit Evropian, në asnjë shtet nuk aplikohen penalitetet të tilla që janë deri në 10 fish apo 20 fish. Propozimi i gjobave, që hajtë të bie me 13.000 euro, është një lebetje madhe. Nisur nga kjo situatë, shoqatat kanë adresuar 13 kërkesa ndaj qeverisë ku në fokus janë lehtësirat fiskale, si përjashtimi nga TVSH-ja për lëndët e para në prodhim dhe bujqësi, si dhe heqjen e aksizës për gazin. Ne do të jemi në një konkurrencë të ndershme për të konkurruar operatorët e tre vendeve të tjera të cilët ne na konkurrojnë bindshëm me paketat e subvencionit që qeveritë e tyre i bëjnë. Pjesë e paketës është edhe unifikimi i aksizës mes produktit të importit dhe prodhimit vendas të birrës. Në Shqipëri ka 53% të sasisë së birrës e importit. Mendoni ju sikur të barazohen këto, edhe ku të shkojnë prodhues të vendas, të cilët kanë investuar gati 100 milion euro në gjithë Shqipërinë dhe kanë mbi 2000 vet me gjithë shpërndarësit në gjithë Shqipërinë, ku të shkojnë gjithë njerëz, të cilët është një falëmendim i sigurt në këtë formë. Ndërtuesit përsëritën kërkesat e tyre lidhur me taksat që rëndojnë këtë sektor si asnjë deg tjetër të ekonomisë. Janë taksa dhe tatime që kanë rritur në finale çmimin që paguajnë qytetarët për metër katror. Nëse tarifa e priskurantit shtetëror thotë që një apartament në Tiranë, në zonën qytetërore, shitet me 1500 euro për metër katror, matematikisht po ju them që 500 euro janë taksa të vendosura që i shkojnë bashkisë. Po, në këto masa është dhe taksa e dherave që është e jashtëligjshme, në kundërshtim edhe me vendimet e direktivës europiane dhe në kundërshtim me vendimet e këshillit ministrave të nxjerra vetë po nga qeveria për këtë punë. Po, kështu është taksa e strehimit social. Kërkesa do t'i depozitohen edhe Ministrisë së Financave, ndërsa pritet reagimi këtij institucioni i cili ende nuk i ka dhënë formën zyrtare propozimeve të paketës fiskale për vitin e ardhshëm.